pas që thëni ka ndodhë një Epstein. A ishte që quaj bombat e Zaevit. Në 2016 në një kolumnë pa ta shkruaj, problemi i bombave të Zaevit nuk është se dorëzohet ky kryeministër, ai ministër, ai lider partia, ai deputet. Është sekondar, kjo njerëz, zavendësohen. Problemi i Zaev është se me ato bomba u rënu ajo që i quaj mistika, misticizmi për politikanin, se janë njerëz serioz, se janë njerëz modest, kanë një fjalor të pasur, mendojnë se çka bëjnë, koordinohen, janë njerëz familjar, kanë moralin e fortë. Me bomba Zaev ndodh që aja ka qenë një rre. Se në realitet, profili mesatar i politikanit maqedonian ka qenë nuk dua t'i ofendoj taksistat. Po ma keq fjalori i një taksisti. Se njohuritë politike, edukative, arsimore kanë qenë nën mesatarën e një qytetari të rëndom.